Burri thotë mba në nazën e arit, a është haram për burra, edhe a ban tash me he ka prish punë. Allahu zvel të rujtë ty edhe bashortin tanë. Mëndafshi, apo sfila në gjonë ma thjesht populore, edhe ari, në ka të regu se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, në ka të regu se janë haram për meshkujt e ummetit e ti. Ai që i veshtat në këtë botë, nuk do t'i veshin botën tjetër pra në xhenet. Pra, halalin për femrat, edhe ari dhe sfila, ose mëndafshi, edhe haram për meshkujt, janë zbukurimi veçant i femrave. Qka me bo bashortit? Me heke dhe tash. Nëse nuk e ka dit, me letë Allah s'ka gjëna. Nëse e ka dit, letë pëndohet prap, inshallah, Allah ja fshinat gjëna. Qa mi baso e nazë, diko që arsve tanë, pa kam kujtim prej nanës, prej babës, ose o nazën kër jam feju e kam blej. Nuk janë këto arsve time për me majtë haramin. Nuk janë arsve time. Andaj, edhe nëse i ke kujtim, mund është me rujtë e shpia në raft, diko në si loj pasurije, si loj kujtimi, po jo me vendosë në gjeshtë. Ose mja dhuru, mja këtuj nanës ti si dhuratë, ose bashortës me adhon si dhurat. Pra këto alternativa veproj Zotit rujtë.